Për shëndetje të gjitha, ushtrimi i radhës ka të bëj me një soni sa gram sulfat natriumi përftohet kur në reakcion më hynë 23 gram natrium. Hapi nëmër 1, unë do të shkruaj reakcionin kimik. Me gjose më thuet, sa gram sulfat natriumi? Sulfati natriumit unë e di që është një kryp. Përftohet kur në reakcion hyn 23 gram natrium, atëherë di që në reakcion substancën histore më hyn natriumi. Natriumi me cilin pra duhet të bashkëveproj për të më dhënë sulfatin e natriumit. Shikojmë që mbetja e sulfat dhe pikërisht mbetja e sulfat mua më vjen nga acidi sulfurik. Dhe lë të veproj natriumi me acidin sulfurik për të më dhënë sulfatin e natriumit dhe më shliron hidrogenin. Atëherë unë e kthej këtë reakcion në barazim kimik dhe largoj shigjetën. Pra hapi nëmër 1, unë kam kthyer reakcionin kimik, e kam shkruar, pra kam gjetur cili është reakcioni kimik. Hapi nëmër 2, nga reakcion e kam kthyer në barazim dhe tani më problemi është i zgjidhur. Pse? Pasi mua më thot vet. Problemi, sa gram thot sulfat natriumi, pra x gram kryp, pra përshkruaj Na2SO4, më përftohet kur në reakcion më hyn 23 gram natrium. Atëherë, në qoftë unë dua të punoj me gram, do të kthej dhe sasin në gram të numrit të moleve, duke nisur themu. Kjo është ajo që më kërkon, duke nisur them, nga barazimi kimik, unë shikoj që kam 1 mol Na2SO4, që më, pra, 1 mol Na2SO4 që më përftohet nga bashkëveprimi i 2 moleve natrium. Atëherë, unë duhet të punoj me të njëjtë njësi. Lartë, unë kam sasi në gram, poshtë kam numër molesh. Atëherë, çfarë bëj? E kthej në masë në gram, të gjithë këtë numër molesh. Masa molare e Na2SO4 është e barabartë në përmjet logaritjeve 142 gram për mol. Në qofse nuk dini si ta logarisni, unë kam bërë një video të posaçme në kanalin tim në YouTube, ku keni mënyrën se si të llogarisni masat molare të komponimeve të ndryshme. Atëherë, masa në gram e kripës, do të thoja unë, do të jetë masa molare 142 her numri moleve her 1, 142 gram. Pra, masa në gram do të jetë numër molesh her masë molare. Dhe në këtë rast është 142 gram. Po të njëjtën arsye tim do të kem me natriumin. 2 mole natrium do të jetë masa në gram e natriumit. 2 her masa molare është 23. Atëherë, 2 her 23, 46 gram. 46 gram natrium. Atëherë, e hesh këtë dhe punoj vetëm me masën në gram. Dhe them, nga ushtrimi x gram sulfat natriumi më përftohet kur në reakcion më hyn 23 gram natrium. Po në përmjet të dhënave të mija. Atër, unë kam 142 gram Na2SO4, pra sulfat natriumi, që më përftohet kur në reakcion më hyn 26 gram natrium. X-i me për logaritje, pra është një regull treshi, është 142 her 23 pjestuar për 26. Dhe kjo është e barabart me 71 gram. Pra, 71 gram sulfat natriumi më përftohet kur në reakcion më hyn 23 gram natrium. Atëherë, kjo është edhe zgjidhja e këtij ushtrimi. Faleminderit.